Sot në Durrës mund të quhet një skandal në futbollin shqiptar. Partizani përshëndetet nga Superliga në mënyrën më të shëmtuar, ku edhe një herë tjetër gjykimi i njashëm i arbitrave në mënyrë të turpshme ka ndikuar në ecurinë e takimit. Në ndeshjen e play-outit në fushën Asnjëse të Niko Dovana në Durrës, skuadra nga kryeqyteti është mundur nga Kastrioti me rezultatin 1-0. Krutanët gjetën rrugën e rjetës që në minutën e 40 të pjesës së parë. Gjatë pjesës së dytë, të kuqt janë hedhur në sulm për barazimin e shifrave, edhe kanë arritur atë në minutën e 70 me anë të Mahos, por gjyqtari anësor Arjan Mali ka anulluar një gol mos e të rregullt, kështu Partizani në një krizë totale financiare paguan në fund një sezon të manipuluar me dashje nga ana e Federatës Shqiptare të Futbollit, ku fjala kryesore ka qenë e trukimeve dhe lëshimeve, si edhe një gjykim totalisht kundër i arbitrave me gjykimet e tyre qesharake. Pas 9 sezonesh, Partizani në fund dorëzoi ndaj arbitraritetit Federatës Shqiptare të Futbollit, që edhe pse ka kaluar një javë, akoma nuk ka arritur që të marrë një vendim ndaj takimeve të trukuara. Federata e Futbollit akoma kërkon prova për ndeshjen e trukuar Shkumbini Bylis, kur vet ish presidenti i klubit nga Peqini deklaroi se lëshoi ndaj ballshtjotëve, një vendim i pa precedent që i bashkohet sa të tillave në dëm të futbollit shqiptar.